Një këngë që pret një tematik shumë të pret, një problem social dhe që bën një thirrje dhe jep një mesazh për të gjithë të evitohen dramat në familje që krijojnë pasiguri dhe deformojnë personalitetin e fëmijëve. Është drama e një familje sipas një portreti të vizatuar nga Pink dhe e parë nga sytë e një fëmija. Kënga është shumë e bukur dhe e ndjerë, e ka zgjedhur Juliana për kategorinë e vajzave. Dhe unë ju them me gjithë zemër, bëhuni gati, shihoni një performancë të jashtëzakonshme nga Jessica. Spektakli i javës së kaluar ka qenë një bombë për mua. Duke filluar nga mesazhi i Aurela Gaçës pas performancës së këngës Jetoj, që më përgëzonte, ishte një moment shumë i bukur. Dua të vazhdoj një faktor dhe aty kuptova dhe rëndësinë shumë të madhe që ka ky spektakël për mua. Jam shumë e kënaqur me Jessica në javën e kaluar dhe jam e bindur që showdowni do ta bëj edhe më të fortë, edhe tregoj karakterin e saj që ajo ditë shpërthej në mënyrë të mrekullueshme. Unë do të veçoj Jessica për sigurinë dhe për mjeshtrinë me cilën ajo i qëndroi edhe showdownit. Sonte dua të jem po ajo këngëtare që isha javën e kaluar në momentin e showdownit. Dua të sjell po ato emocione dhe të vërtetoj publikut që unë jam ajo. Jessica. Për ty jam e bindur, edhe sytë të tutë përlotur jam e bindur që depërtojmë emocionin e tyre tek publiku dhe kam një gocë të vogël këtu që e ka emrin
Alesja. Po ti moj Alesja, e shikoni X Factory? Po në e shonë gjithë si familje, pasi unë duat bëjmë një superstar. Që të bësh një superstar, duhet shkosh njërë të gjenu një vogël dhe pasaj të vjesh të X Factory. Shpejt e mami dhe të babi. Sa më shumë fëmijë të lumtur. Ti Jesi, si e përjetove këtë këngë? Kjo këngë ka qenë kënga më e vështirë emocionalisht që kam kënduar në X Factor. Gjatë këndës për këtë këngë kam kuptuar se shumë miqtë e mi vuajnë. Këto skena janë përditshme në familjet e tyre dhe nuk vjen mirë për këtë gjë. E kam përjetuar shumë këtë këngë dhe gjithatë emocionin tim, shpej se ta keni kuptuar. Vetëm se më duket Jesi sikur ti jeton në një familje shumë të lumtur, se shoh dy prindër shumë të përkushtuar që të ndjekin në çdo hap të rrugës tënde drejt artit. Ju falenderoj shumë që më kanë bërë jetën shumë të lumtur dhe asnjëherë nuk kam patur skena të tilla, drama të tilla, por gjithsesi nuk duhet të ketë në asnjë familje. Alban. Algeta, po ta fal prej asaj vajzës të vogël që nuk na more më njëherë në pyetje. Se edhe ne kemi emocione dhe duam t'i rifejmë tani, unë nuk jam i lumtur prap. Po kjo ka rëndësi. Jo, ideja është që do ishte shumë më mirë sikur më njëherë të na kishe intervistuar neve. Ua, po mora Alban, sa protagonist që je, po ishte yll i ardhshëm i skenës shqiptare, më që do të bëje superstar. Po mirë është momenti jo. Po t'i japim prioritet. Algeta, mirë, dakord, nuk është që duhet më përgjigjesh gjithmonë sa herë që them diçka, është e çuditshme. Sepse në fundatat e ardhshme do të kem kënaqësinë që do të ftoj këtu në skenë të prezantojmë disa fragmente të programit bashkë. Pastaj të kem për ta parë. Se ke shumë mikse të tjerë përveç këngës. E kisha për faktin sepse unë zakonisht le të themi në thonjza mundohem të bëj profesionistin dhe të jemi kujdesshëm sa kësaj radhe unë urrinqetha dhe ishte nuk mundem absolutisht të merrem me intonacionin në një performancë të tillë. Për këtë po flisja pak më parë. Më shumë se sa e kënduar nga Jessica kjo këngë dhe kjo histori, kjo performancë ishte e treguar midis këngës, midis muzikës, midis melodis dhe kjo është shumë e vështirë për ta bërë. Jessica e bëri dhe bëri në mënyrë shumë të bukur. Është shumë e vështirë të këndosh dhe të flasësh në të njëjtën kohë, të përshpërisësh. Kjo është një shkallë më e lartë se sa thjesht këndim. Kështu që, nuk është keq. Vesa, ti rikthehemi performancës, çfarë përshtypesh la? Unë sot veç u binda që kam bërë shumë mirë që kam thënë që Jesi të vazhdoj varën javën e kaluar. Sepse pavarësisht unë këta konkurent nuk i ndaj, pavarësisht cilës kategori janë, i dua që gjithë njëjtë, ashtu siç e dua dhe Jessicën dhe që sonte më ka dhuruar një emocion shumë të madh dhe dua të ndalem në dy gjëra shumë pozitive që Jessi më tregoi sonte që ka, edhe pse në moshë shumë të vogël, ajo ditë transmetoi emocion të jashtëzakonshëm. Dhe gjëja e dytë është që Jessi me të vërtetë është një vajzë shumë e mençur. Je një vajzë shumë e mençur dhe për këtë më bëhet qefi shumë, sepse një këngëtar jo vetëm që do të ketë vokalin paraqitjen, po së pari do të ketë këtë dhe Jessi e ka. Bravo. Pandi. Mua më erdhi shumë mirë për apelin që bëri Jessica, sepse fenomenet tilla janë prezente jo vetëm në familje, por edhe në jetën e përditshme. Ma dje unë sot në rrugë pash një grua që po rrihte një burë. Jo, ishte një incident me makina, ishte një problem, do më thënë, fërkuan pasqyrat, edhe ajo grua si në alaf, pa thënët. Atere, pushata e re sensibilizuse do jetë stop dhunës ndaj burave. Stop dhunës ndaj burave. E reja benzi e letë dhe mund. Letë vim në temën tonë. Jessica përsolli emocion, e vetëmja gjë që unë s'jam dakord me Jessica nësot është prezenca, do më thënë paraqitja luku. Ti e vetë vetja, je 14 vjeç dhe unë do doja që ti ishe ajo Jessica që ke qënë gjithmonë. Absolutisht nuk duhet të replikoj. Ideja ime e veshjes ka qënë që unë jam rritur dhe tani po shikoj veten në atë skenimin aty, prendaj shumë falenderit, mandi.
Po Alban. Jo, doja vetëm thoja që më bëhet shumë qefi që në X Factor neve prekim her pas mund të prekim her pas me dhe tema sociale. Ky është një show, ne do argëtohemi, do kërcejmë, do këndojmë dhe do qeshim, po pse jo të japim dhe shembullin e mirë dhe mesazhin e mirë me disa tema të rëndësishme, do thoja unë, sidomos në shtetin ton, në Shqipëri ku kemi nevojë absolutisht. Juliana, unë sot jam totalisht pa fjalë nga Jessica. Kjo ishte një këngë me një mesazh të jashtëzakonshëm, edhe pse je tashmë 15 vjeç, jo më 14, unë besoj se ti ke vërtet një vokal të jashtëzakonshëm që Zoti ta ka bërë dhuratë dhe absolutisht nuk jam xheloze, jam e lumtur sepse kam një vajzë në këtë kategori të mrekullueshme që më nderon edhe që bën një performancë të tillë. Që dua shumë. Bravo, zemër. Arritjet e konkurentëve automatikisht më atribohen antarëve të jurisë, kur konkurentët ecën, antarët e jurisë janë të lumtur sepse kanë ca medalje më shumë në karrierën e tyre. Jesi, ti themi të gjithë të të votojnë dhe të të shtojnë pikë në klasifikim. Ti e ke provuar një emocionin e sfidës, nëse doni që të mos e shihni përsëri në atë pozicion të vështirë, jepini Jesit sa më shumë X. 11. Voton X 11 nëse e morët mesazhin që unë doja të përcjellja. Faleminderit. Sa më shumë X 11 në 55005. Faqja jo në Facebook ka model aty poshtë tek faqja X Factor Albania logon, bëheni pëlqej, like, shtypni butonin që gjendet aty dhe keni një sondazh të publikuar ku mund të jepni votën tuaj për Jessin, si të dëgjoni performancën e saj në YouTube. Sa më shumë klikime është një lloj si thua shumë disqe të shitura në epokën teknologjike që jetojmë sot. Jessi, shumë suksese.